Një lajm i trisht ka prekur sot familjen Aliu dhe gjithë rrethin e dy prej emrave më të njohur të estradës shqiptare, Mozik dhe Getinjo. Reperi i njohur Gramoza Aliu Mozik ka ndarë me ndjekësit e tij në rrjetet sociale lajmin e hidhur për ndarjen nga jeta të gjyshit të tij. Bafti Hetemi, një figurë që sipas tij përfaqësonte urtësinë, pastërtinë shpirtërore dhe respektin. Në postimin e tij prekës, Mozik theksoi se varrimi të ndjerit do të mbahet sot në orën 15:30 në fshatin Sojev të Ferizajt, ku familjar, miq dhe të afërm pritet të mblidhen për t'i dhënë lamtumirën e fundit. Me pikëllim të thellë njoftojmë familjarët, farefisin, miq dhe dashamirët se sot ka ndëruar jetë Bafti Hetemi, baba i nënës son, njeri i urtë, i pastër dhe i respektuar, shkroja i ndër të tjera, duke përçuar dhimbjen e familjes në këtë moment të vështirë. Kjo humbje e rëndë vjen vetëm pak ditë pasi Mozik dhe Getinjo kishin bërë publike gjendjen e përkeqësuar të gjyshit të tyre, i cili kishte pësuar një sulm në kokë, duke mbetur pjesërisht i paralizuar. Reperët ishin shprehur hapur për shqetësimin dhe frikën që po përjetonin, ndërsa i bënin thirrje fansave që të luteshin për shërimin e tij. Fatkeqësisht, përpjekjet dhe shpresat nuk mjaftuan, dhe familja Aliu sot po përballet me një dhimbje të madhe, duke kujtuar një njeri që ka lënë gjurmë të pashlyeshme në jetën e tyre. Ngushëllime familjes dhe të gjithë atyre që e kanë njohur Bafti Hetemin. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.